Se unë e kam kuptuar drejt, ka një pretendim që nuk Pashtu është respektuar marveshja, edhe dy të rrimisht duke mësorë që respektuar marveshja, pas të e konsideraj në ndoshtë atë për fshirjen, por unë kam thënë dhe vazhdoj të imbetëm që i desë që sigurisht që pakica parlamentare në këtë rrasë të opozita nuk e ka mundësin që ta blokoja, po të ketë një rol vendimarës. Por unë mëndoj që mund të rrisë kostot politike, po edhe ligjore, temi edhe në përgjësi ma zhërancës, duke dal me disa emra të cilët me të vërtet do të dëtyrojnë që edhe në qafë nuk do e në ta për zjedhja e shumicës, minimalisht do të duhet të përgjigjet do të duhet të, të përgjigjet me një nivel të njashëm dhe këtu përsëri fitore do ishte për shqiptarët, sepse do me e një president pavarësi se për krajën e kujtë mori, një president i cili ka një nivel të që i shkon për shtatë të qëtetit. Që që me gjitha të këj president me soj që do zgjithet me shumis tjeshtë, por besoj që kjo situatë ku ne jemi duhet nga bëjt reflektojnë për të zhbërë besoj të katërt, se më shumë i së thjesht besoj raundin e katërt, nuk besoj se do ketë një raund të pest, por kjo situatë dhe gjithë ajo të qëfar ne kemi përjetuar dhe të përjetojnë dhe në zhjetën e presidentit, edhe pse dhe duhet të jemi të rezervuar se nuk e dim se kush do jetë presidentit dhe shpresoj të nashgënjejnë për mirë në këtë ras, pra shpresoj që politikat nashgënjejnë